është në dyrët e drejtësis dhe prapa hekurave për shkak të korupcionit të lartë. Ky model qeverises, i vjedhjes dhe i korupcionit sistemik është përndarë dhe në nivelin e qeverisjes vendore. Me urdhër arese të spak, të disa ditve më parë, drejtor dhe ish zyrtar të bashkisë Tiran janë para drejtësis dhe prapa hekurave. Korupcioni i lartë në bashkinë Tiran, duke filluar nga koncensionet tendrat e dirit e pasurit publike e pronat e qytetarve, kanë një kuretar që i drejton, a i është Erion Veliaj. Qytetarët e tiranës e shikojnë me sy dhe e ndjejnë gjdo ditë korupcionin e bashkisë tiranë. Miliona metra katërorë ndërtimi të miratuara nga bashkia tiranë janë dhënë kërësishtë në si përfaqet të gjelëbërtat të, të qytetit, në hapsira publike, në sheshe lojrash për fmi, në parqe dhe në fusha sportive. Mira ka të betoni të ngritura në qytet të renditur të fundit në Europë për nga cilësia e ajrit, duke shkaktuar në mënyrë direkte së mundje kronike në populatën e kërë qytetit. Tirana sot, që erion vejlia i përmes mashtrimit e paracet si kërë qytetin e Europian të kulturës dhe sportit, në fakt është një kërë qytet në vdekje klinike në sport dhe në kulturë. Stadiumi Olimpik Historik Komtar që Malstafa i shëmbur, teatri komtar i shëmbur, muzeu i shkencave të natyres i shëmbur, galeria e arteve e mbyllur, muzeu komtar i mbyllur, biblioteka komtare e mbyllur, teatri kuklave i mbyllur, cirku i Tiranës i mbyllur, fusha sportive të shdukura dhe kinemat të shdukura si dhe objekte të tjera në shënjester për shëmbje. Dhe i gjitha kjo panoram shëmbjesh e mbylljesh ndodhë nga babzia e madhe për të vjedhur dhe për të platëshkitur pasurit publike dhe pronat e qytetarve nga drejtor dhe zyrtar të bashkisë të tiranës me drejtues e rion velijaj. Partia demokratike në mbështetje pa as një rezerv të spak, inkurajon jetimet e theluara pa kursyër askënd në bashkin tiranë për të vënë për para drejtsis vjedhësit e pasurive publike dhe pronave të qytetarve. Partia Demokratike kërkon publikisht dorheqjen e Erion Veliajt me qëllim që t'i hap rrug hetimeve të thelluara të spak ndaj këtij institucioni. Faleminderit.